Ju përshëndes të gjithëve nderuar shikues, ky është edicioni fundit në televizionin kombëtar Klan News. Së pari, le të shohim kryetitujt. Kryekomisioneri Ilirian Celibashi deklaroi në një intervistë për Klan News se vota e diasporës nuk mund të realizohet 100% në zgjedhjet e ardhshme, sipas tij po përgatitet edhe aplikacioni përmes së cilit do të mund të regjistrohen votuesit nga jashtë. Kryeministri Edi Rama bisedoi në New York me ministrin e Industrisë e Emirateve të Bashkuara Arabe. Mes dy vendeve po finalizojnë dy projekte të mëdha: krijimi i kompanisë përbashkët prodhimit energjetik dhe ndërtimi i linjës në New York të transmetimit të energjisë me Italinë. Në fjalimin e tij të fundit si presidenti i SBA-s në Asamblenë e OKB-s, presidenti Joe Biden tha se paqja në lindjen e mesme është ende e mundshme, ndërsa sipas tij Putini dështoi në Ukrainë, po në OKB presidenti turk Erdogan krahasoi kryeministrin Netanyahu me Hitlerin. Nga 1 janari 2025-s drejtuesit e automjeteve do të paguajnë tarifa të reja sigurimi në bazë të historikut të dëmeve, rregulloria e re është miratuar nga autoriteti i mbikëqyrjes financiare. Kujtohet një vjetor i sulmit terrorist të Banjskës në veri të Kosovës. Udhëzuesit politik nderuan policinë e rënë në krye të detyrës Afrim Bunjakun, ndërsa akuzuan serbinë si përgjegjëse për ngjarjen. Bashkimi Evropian përsëriti thirrjen për hetim të shpejtë. Si asnjëherë më parë, Tirana do të presë figurat kryesore të UEFA-s më 8 shtator të vitit 2025. Komiteti Ekzekutiv i Institucionit të Futbollit Evropian ka zgjedhur kryeqytetin shqiptar për të mbajtur mbledhjen vjetore. Unë jam Lefton Peristeri, tani do t'ju njohë më në oltësi me lajmet. Së pari, kryekomisioneri i zgjedhjeve Ilirian Celibashi tha këtu në Klan News se vota e diasporës nuk do të mund të realizohet 100% në zgjedhjet e ardhshme. Sipas kryekomisionerit, të gjithë shtetasit shqiptar të interesuar për të votuar do të mund të regjistrohen përmes një aplikacioni të posaçëm, i cili do të jetë gati brenda një kohe të shkurtër. Edhe pse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është në fazën e konsultimit të projekt vendimit për regjistrimin e votuesve nga jashtë vendit për zgjedhjet e përgjithshme të 2025-s, kryekomisioneri Ilirian Celibashi nuk është shumë optimist se diaspora do të ketë mundur të votojë 100% në zgjedhjet e ardhshme. Gjatë një bisede në studion e Klan News, kryekomisioneri Celibashi sqaroi mënyrën se si do të funksionojë ky proces që pritet të aplikohet për herë të parë. Duke qenë herë e parë është pak e vështirë që të arrijë votimin 100% sepse as këtu për votuesit që gjenden brenda vendit, nuk është se gjitha masa e tyre voton 100%. Por cilat do të jenë hapat që do të ndjekin shtetas shqiptar që jeton jashtë vendit për të shprehur votën e tij? Një shprehje e interesit e kërkesës së tij për të marrë fletën e votimit atje ku ai ka vendbanimi, pra me pak fjalë për të regjistruar si votues jashtë vendit, do të bëhet nëpërmjet një platforme elektronike e cila do të ndërtohet dhe do të mirëmbahet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kjo platformë elektronike do të jetë e aksesueshme si në web, po do të jetë edhe në formën e një aplikacioni në pajisjet inteligjente, telefon ose pajisjet e tjera tablet. Si do të jetë procedura për të dënuarit? Nuk ka se si të votojë. Para ka disa ndalime që lidhen edhe me legjislacionin ton penal, po ka edhe ndalime që lidhen me regjimin e vuajtjes së dënimit të vendeve të ndryshme. KQZ ende nuk ka një shifër të prafër të numrit atyre që do të votojnë nga diaspora, por Celibashi llogariti prafërsisht 1.1 milion nga 3.6 që gjenden jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, ndërsa nuk ka ende një kosto se sa do të kushtojë ky proces. Po varet nga numri i atyre që do të marrin pjesë në votim. Edhe llogaritur një kosto për votues që shkon nga 10-15 minimumi dhe edhe 30 apo 40 apo ndoshta edhe më shumë në një rast, ka kosto. Sot ne nuk e kalkulojmë dot, se thash, do duhet të dim sa është numri atyre që do regjistrohen, shumëzuar me koston për një votues të dërgimit fletës votimi dhe pak a shumë del kosto. Ka dhe kosto të tjera, është kosto e ndërtimit të platformës, apo dhe e shërbimeve të tjera. I pyetur në lidhje me zgjerimin e aplikimit të votimit elektronik, kryekomisioneri tha se edhe këtë herë do të jetë pamundur që procesi të shtrihet në më shumë se një apo dy qarqe.
Shohim të tjera zhvillime në vend tani, Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë thanë se po koordinohen për të bashkëpunuar në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ilir Meta dhe Flamur Noka kanë pasur dhe një takim ku u diskutua për aksionin opozitar. Donëse nga zgjedhjet e ardhshme na ndajnë rreth 9 muaj, partitë opozitare kanë nisur koordinimin e tyre për të bashkëpunuar në terren, si dhe për hartimin e listave të kandidatëve për deputet. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka kanë zhvilluar një takim informal ku në fokus ka qenë aksioni opozitar dhe zgjedhjet. Në konferencën për mediat, Meta dha detaje në lidhje me diskutimet e bëra në këtë takim. Është diskutuar edhe për tema ndryshme të bashkëpunimit, që nga përshkallëzimi i protestave edhe tek përshkallëzimi dhe koordinimi më i mirë në përgjithësi i gjithë të veprimit të opozitar, dhe natyrisht edhe për të forcuar bashkëpunimin edhe ndërtim të zgjedhjeve të vitit të ardhshëm për rritjen e mobilizimit të opozitar, qytetarë tërsi. Meta nuk dha një përgjigje nëse emri i tij do të jetë në listën e mbyllur të kandidatëve për deputet apo të hapur, ku mund të zgjidhet drejt për drejt nga qytetarët, por theksoi se për të ka rëndësi fitoria e opozitës. Partia e Lirisë në çdo rast do të preferonte në radhë parë fitoren e opozitës. Teksa Partia Socialiste tashmë i ka ndarë skuadrat dhe detyrat në kuadër të përgatitjeve të zgjedhjeve, Partia Demokratike ende po punon për bashkimin e demokratëve, pasoi kjo e ardhur nga përçarja 3-vjeçare brenda partisë. Drejtuesit politik të Partisë Demokratike në qarqe kanë zbritur në terren dhe kanë zhvilluar disa takime me demokratët, duke theksuar se vetëm të bashkuar dhe me qeveri teknike mund të ketë rotacion politik. Teksa ndodhet në New York, kryeministri Edi Rama ka pasur një takim me ministrin e Industrisë dhe Teknologjisë së Përparuar të Emirateve të Bashkuara Arabe, Sultan Ahmed Al-Jaber. Kryeministri Rama tha se bisedoi me të në lidhje me dy projekte të mëdha të energjisë që dy vendet do të finalizojnë bashkërisht, krijimin e kompanisë përbashkët, prodhimit energjetik Kesh Masdar, e cila do të ketë një portofol të ri ambicioz investimesh në Shqipëri e në rajon dhe ndërtimin e linjës në Nujore të transmetimit të energjisë me Italinë në një bashkëpunim tripal: Shqipëri, Emirate, Itali. Kryeministri Rama ndodhet në Shtetet e Bashkuara, ku po merr pjesë në punimet e Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Po në punimet e Asamblesë së Kombeve të Bashkuara, ministri për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani theksoi se rritja e antisemitizmit në botë kërcënon stabilitetin e shoqërive, ai bëri thirrje për vigjilencë. Gjatë fjalës së tij në eventin e nivelit të lartë ministror në Kombet e Bashkuara mbi luftën kundër antisemitizmit dhe gjuhës së urrëties, ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani theksoi se rritja e antisemitizmit kërcënon stabilitetin e shoqërive në mbar botën. Shqipëria është në ballë të përpjekjeve ndërkombëtare për të adresuar keqkuptimet, gjuhën e urrëties dhe diskriminimin. Shqipëria adaptoi përkufizimin e antisemitizmit nga IRA në vitin 2020 dhe u bë vendi i parë me shumicë muslimane që e bëri këtë. Hasani theksoi rolin e disinformimit dhe keqinformimit në amplifikimin e antisemitizmit, si dhe dënoi narrativat që shtrembërojnë krimet e kryera nga Hamasi. Në fjalimin e tij të fundit nga Aselia e Kombeve të Bashkuara, presidenti amerikan Joe Biden ka kërkuar vazhdimin e mbështetjes ushtarake për Ukrainën dhe gjithashtu përpjekje të mtejshme diplomatike për të ndaluar një konflikt në Lindjen e Mesme. Presidenti amerikan Joe Biden ju drejtua për herë të fundit udhëzve botërorë në Kombet e Bashkuara, ku nënvizoi se lufta e Rusisë në Ukrainë ka dështuar dhe se një zgjidhje diplomatike midis Izraelit dhe Hezbollahut në Liban është ende e mundur. Biden ju përpoq të qetësoj tensionin e Lindjen e Mesme, ndërsa lufta gati një vjeçare midis Izraelit dhe militantëve palestinezë të Hamasit në Ripin e Gazës tani kërcënon të përfshijë edhe Libanin, ku Izraeli shenjestroi vetëm brenda një dite mbi 1000 objektiva të Hezbollahut. Lufta nuk është në interesin e askujt, edhe nëse situata është përshkallëzuar. Një zgjidhje diplomatike është ende e mundur.
Me zduar trokiti është, Biden i brithiri Izraelit dhe Hamasit të finalizojnë në pushimin në Gaza dhe marveshjen për lirimin e pengjeve. Presidenca e Bidenit është dominuar gjithashtu nga lufta e Rusis në Ukrajin, ndërsa presidenti Ukrajinës, Volodymyr Zelenski, ndodhej në salën e asambles për të digjuar fjelimin, Biden i theksoj mbështetje në shëbas për vendin e ti. Lajmi mirë është se lufta e Putinit ka dështuar në qëllimin e saj thelbësor. A i unis për ta shkatëruar Ukrajinën, por Ukrajina është ende e lirë. Ne nuk mund të lodhemi, nuk mund të bëjmë sikur nuk shikojmë dhe nuk duhet të heqim dorë nga mbështetja jonë për Ukrajinën, derisa Ukrajina të fitojmë me një paqe të drejtë dhe të qëndrueshme. Të njëjtën, presidenti Biden do të dëgjojë nga vetë Zelenski planin e ri të paqes. Një zyrtar amerikan tha se plani duket shumë i ngjashëm me planet e mëparshme që e vëtheksin tek shtimi i armatimit dhe mbështetjes për luftën e Ukrainës. Bideni gjithashtu lëshoi fjalë të ashpra ndaj palëve ndërluftuese të Sudanit. Jepini fund kësaj lufte, tani, kërkoi i presidenti amerikan. Këtë herë të fundit në karrierën e tij politike përpara udhëzve botërorë, Bideni, duke ju referuar vendimit të tij për të mos zgaruar për një mandat të dytë, kujtoi: popujt janë më të rëndësishëm se sa qëndrimi në pushtet. Pas kreut amerikan, përgjendjen e rënduar humanitare në Gaza dhe luftën e sapo shpërthyer në Liban, u ndal edhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Ai ishte më i jashtë në fjalimin e tij ku e krahasoi kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu me Hitlerin. Edhe sekretari përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres tha në fjalimin e tij se popujt e Libanit dhe të Izraelit dhe mbar bota nuk mund të lejojnë që Libani të kthehet në një Gazë tjetër. Parlamenti Sloven ka miratuar kandidaturën e komisioneres propozuar për zirin bashkimit e Europian, Marta Kos. Pas votimit, zonja Kos tha se do të nxjisë pa vones fillimin faktik të negociatave me Shqiprinë dhe Maqedoninë e Veriut. Komisionera e propozuar për zgjerimin e Bashkimit Evropian, Marta Kos, ka arritur që të marrë zyrtarisht emërimin nga Parlamenti Sloven. Komisioni për çështje evropiane mbështeti kandidaturën e saj, pavarësisht kundërshtimit nga opozita. Pas votimit, Kos theksoi rëndësinë e nisjes së negociatave faktike me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut si një hap në funksion të kredibilitetit të Bashkimit Evropian në rajonin tonë. Ndër shtetet e Ballkanit Perëndimor, ne duam përparim dhe hapjen e kapitujve të parë për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Po ashtu është një moment i ri edhe për hapjen e kapitujve të rinj për Malin e Zi dhe Serbinë. Nuk mbeten jashtë vëmendjes time Kosova dhe Bosnjë-Hercegovina. Përpara se të marr postin e komisioneres për zgjerimin, Marta Kos do zhvilloj një seancë dëgjimore përpara Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Evropian, ku i duhen të paktën 2/3 e votave. Deklaratat e kryeparlamentares Elisa Spiropali për mosunimin e gjuhës shqipe shkaktuan reagime në Maqedoninë e Veriut. Kryeministri Mitsovski tha se nuk ka asgjë kundër shqipes dhe se i respekton identitetet e gjuhëve të tjera që fliten në Maqedoninë e Veriut. Deklarata e bërë të hënën nga kryetaria e kuvendit Elisa Spiropali në Shkup, ku kërkonte zbatimin e plot të ligjit për gjuhën shqipe, ka trazuar jo pak politikën maqedonase. Kryeministri Hristian Mitsovski thot se nuk ka asgjë kundër shqipes dhe se i respekton identitetet e gjuhëve të tjera që fliten në Maqedoninë e Veriut. Po qitojmë ato identitet? Ne respektojmë ato identitet dhe veçantinë e gjuhës shqipe dhe gjuhën maqedonase dhe të gjitha gjuhët e tjera që përdorin qytetarët në Maqedoni. Por nga Partia e Majta, deklaratën e Spiropalit e kanë cilësuar si ndërhyrje në punët e brendshme të Maqedonisë së Veriut. Në politika ta kada zyrtarët e huaj në fakt nuk duhet të kenë kërkesë për politikën tonë të brendshme, kështu që sinqerisht nuk do të komentojmë sepse është jashtë të gjitha praktikave diplomatike. Ndërkohë që Partitë Shqiptare në Maqedoninë e Veriut mbështesin deklaratën e Spiropalit si të duhurën. Është nder edhe për vetë Maqedoninë e Veriut që ta ketë gjuhë zyrtare, një nga tre gjuhët indo-evropiane më të vjetër në botë. Në javën e parë të tetorit, gjykata kushtetuese në Maqedoninë e Veriut do të debatojë rreth mundësisë për abrogimin e ligjit të gjuhës shqipe në tërësi ose vetëm në disa pjesë të tij.
Zhvillimi i infrastrukturës së mbrojtjes dhe rritja e sigurisë në rajonin ton është në fokus të një stërvitjeje të përbashkët të Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar. Sipas ministrit shqiptar të mbrojtjes Spiro Vëngu, këto manovra rrisin gatishmërinë e NATO-s. Trupat shqiptare të mbrojtjes dhe ato britanike po zhvillojnë stërvitjen e përbashkët Osterwolf 24. Ministri mbrojtjes Spiro Vëngu u shpreh se siguria në rajon ka tepër rëndësi ndaj duhet të rritur bashkëpunimi me aleatët. Misioni ynë është që të forcojmë sigurinë në një kohë ku Europa juglindore është vazhdimisht në kërcënimin e influencave malinje, që kërkojnë të destabilizojnë rajonin dhe për të arritur këtë duhet rrisim edhe ne më shumë nivelin e bashkëveprimit dhe bashkëpunimit me aleatët tanë. Forca jonë qëndron padyshim ke unitet që është thelluar dhe demonstruar dita ditës edhe më shumë. Si pas përfaqësuesit të Mbretërisë së Bashkuar, marrëdhënia e bashkëpunimit mes dy vendeve është shtrirë në disa drejtime. Rëndësia strategjike e koridorit 8, që lidh portet e Kurudhat, rrugët dhe infrastrukturën në vendin tuaj, ministër, kjo na bën të mundur që aleanca jonë të lëvizë me shpejtësi. Ne punojmë me forcat armatosura shqiptare në një histori prej 100 vjetësh. Stërvitja e përbashkët Shqipëri-Mbretëria e Bashkuar ka për qëllim promovimin e ndërveprimit mes vendeve anëtare të NATO-s në fushën e sigurisë. Gjykata kushtetuese e vendit pritet të shqyrtojë më 19 nëntor, pa dinë e kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha në lidhje me masën e sigurisë të caktuar nga gjykata e posaçme, ndërkaq nesër SPAK-u e ka thirrur për t'i komunikuar mbylljen e hetimit për dosjen Partizani. Vetë kryedemokrati nuk do të jetë i pranishëm, por do të përfaqësohet nga avokatët. Gjykata kushtetuese ka caktuar datën 19 nëntor për të shqyrtuar padinë e bërë nga ish-kryeministri Sali Berisha për masën e sigurisë. Ndërsa në datën 5 dhjetor do të shqyrtohet padia e bërë nga Jamamër Maltezi. Berisha dhe Maltezi kanë ngritur padi kundër vendimit të dhënë në datë 20 dhjetor 2023 për caktimin e masave të sigurisë personal nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Togët e zezë dhe në atë kohë vendosën për Berishën masën e sigurimit detyrim paraqitje dhe ndalim për të dalë jashtë vendit, ndërsa për Maltezin u vendos arrest në burg. Krye opozitës kërkon shfuqizimin e të gjitha vendimeve të dhëna nga dy gjykatat e faktit dhe gjykata e lartë që lanë në fuqi masën e sigurimit si të papajtueshme me kushtetutën. Argument kryesor është fakti që gjykata e posaçme dhe SPAK nuk morën më parë autorizimin e Këshillit të mandateve për heqjen e imunitetit të Berishës. Gjykata kushtetuese do ta shqyrtojë çështjen në seancë plenare por mbi bazë dokumentash. Ndërkaq të mërkurën SPAK do t'i komunikojë zyrtarisht mbylljen e hetimeve kreut të opozitës Sali Berishe dhe katër të dyshuarve të tjerë. Burime nga Partia Demokratike kanë konfirmuar për Klan News se Berisha nuk do të paraqitet të mërkurën në SPAK, por njoftimin përfundimtar të hetimeve do t'u jepet avokatëve të tij. Berisha është marrë pandehur për korrupsion pasiv, sa i takon çështjes së privatizimit të ish-kompleksit sportiv Partizani. Mbyllja e hetimeve do t'u njoftohet edhe Jamamër Maltezit, Andja Pustinës dhe Xhimi Beges, ndërsa Fatmir Pektashit i është komunikuar të hënën. Ish kryebashkiaku i Marrës, Jorgo Goro, nuk do të gjykohet në liri. Gjykata e lartë ka rrëzuar kërkesën e avokatëve për zbutje të masës së sigurisë. Gjykata e lartë nuk ka pranuar rekursin e bërë nga ish kryebashkiaku i Marrës, Jorgo Goro. Togat e zeza e kanë cilësuar të drejtë vendimin e dhënë nga gjykatat e posaçme për masën e sigurisë të arrest në burg për Goron. Gjykata e lartë nuk ka konstatuar shkelje të ligjit nga dy gjykatat e faktit në rastin e ish kryebashkiakut. Disa ditë më parë, prokuroria e posaçme dorëzoi zyrtarisht në gjykatë dosjen në ngarkim të ish kryebashkiakut të Marrës, Jorgo Goro dhe katër personave të tjerë, lidhur me dy raste të tërësimi pronash në jug të vendit. Burosh marri pandehur për vepra penale të shpërdorimit të detyrës në dy raste dhe fshehje të pasurisë. Në episodin e parë rezulton se ata kanë çuar për regjistrim një pasuri me dokumentacion të rrem, ndërsa në rastin e dytë për një sipërfaqe toke kanë konfirmuar një plan relevimi me vendodhje gjeografike krejtësisht të ndryshme nga ajo që i korrespondon dokumentacionit pronësor. Gjatë hetimeve të SPAK dyshohet se Jorgo Goro të ketë fshehur një apartament në Tiranë me sipërfaqe 81 metra katror. Për këtë pasuri organi akuzës dyshon se Goro e ka regjistruar në emër të një personi tjetër, por që posedohet nga ish kryebashkiaku. Hetimet e SPAK për këtë çështje u iniciuan pas kallëzimit të bërë nga Fredi Beleri. Gjatë hetimeve për krye posaçme ka dyshime se Goro ka abuzuar me detyrën edhe në një tjetër rast, duke rënduar edhe më tej pozitën e tij në përballjen me drejtsinë. Dy sipërfaqet e tokës, të cilat janë mbi 10.000 metra katror, janë sekuestruar nga SPAK. Ndërsa për çështjen tjetër që dyshohet se është abuzuar me 4.000 metra katror tokë, vjen hetimet. Vet Goro i ka mohuar akuzat. 11 kandidatët e mbetur në garë për postin e drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit do të intervistohen të mërkurën nga një komision i posaçëm. Më pas do të jetë vetë ministri i brendshëm që brenda disa ditësh do të zgjidhë emrin e kreutërit policisë.
Pas përfundimit të procesit të verifikimit të dokumentacionit dhe shpalljes së listës përfundimtare për kandidatët për drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit, të mërkurën nisi intervistimi. Burime për Klan News bërë me dije se intervistat e kandidatëve do të fillojnë që në orën 9 dhe do të zhvillohen gjithë ditës. Intervista do të bëhen në bazë të rendit alfabetik. I pari do të fillojë Adriatik Tavçiu dhe i fundit në intervistë do të jetë Skënder Hita, i cili mban aktualisht postën e drejtorit të Durrësit. Komisioni i posaçëm i përbërë nga sekretarja e Ministrisë së Brendshme Suzana Hoxhe, zëvendës ministri Besfor Lamallari dhe drejtori i Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore Florian Sulejmani do të gjojnë platformat e 11 kandidatëve. Më pas komisioni i posaçëm do të bëjë renditjen e kandidatëve dhe lista përfundimtare do të dërgohet ministrit të Brendshëm Ervin Hoxha. Ky i fundit do të dërgojë një emër për miratim në Këshillin e Ministrave. Hoxha ka bërë me dije se deri në fund të javës do të ketë një emër konkret për drejtor të përgjithshëm. Nga java që vjen 12.000 efektive të uniformave blu do të kenë drejtuesin e ri, pas largimit të Muhamet Rumbullakut, ndërkohë më herët janë skualifikuar nga gara 4 kandidatë. Aksident tragjik në Kuçov. Çifti i bashkëshortëve që udhëtonte me një mjet bujqësor humbi jetën pasi u përplas nga një automjet që kalonte në rrugë. E plagosur mbeti edhe vajza e çiftit. Aksident me dy viktima në Kuçov. Ngjarja u regjistrua sipas policisë rreth orës 6 të mëngjesit të kësaj të martë në vendin e quajtur Rruga e Drejtë e Kuçovës. Tre persona, prindrit me vajzën e tyre, që lëviznin me një mjet bujqësor, janë përplasur me një automjet. Për pasojë çifti ka ndruar jetë, ndërsa vajza e tyre 58 vjeçare përfundoi në spital dhe ndodhet nën kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën. Sipas uniformave blu, viktimat janë Ahmet Kafazi 81 vjeç dhe Salushe Kafazi 77 vjeçe, të cilët lëviznin me një frezë. Menjëherë pas ngjarjes, policia shoqëroi drejtuesin e automjetit për të sqaruar rrethanat e aksidentit, ndërkohë që vijon puna për të zbuluar shkakun. Pavarësisht se vendet e tyre janë në luftë, një ruse dhe një ukrainase bashkëpunonin këtu në Tiranë në një rrjet të gjerë prostitucioni, ku kishte 11 vajza të huaja që shfrytëzoheshin. Grupi u zbulua nga një prej vajzave të rekrutuara. Ky është momenti kur agjentët për hetimin e trafiqeve në policinë e Tiranës arrestojnë dy shtetase të huaja të cilët akuzohen për shfrytëzim prostitucioni. Bëhet fjalë për Elena Maslovën, një ruse 37 vjeçare, dhe ukrainasen Anat Kachenko, 27 vjeçe. Të dyja u kapën në flagrancë në rrugën e Infrashit duke marrë shumë aparash nga vajzat e huaja, të cilat dyshohet se i shfrytëzonin për prostitucion. Nga verifikimet rezultoi se rusja dhe ukrainasja mblidhinin shumat e parave të përfituara nga shtetasat e huaja, që dyshohet se i shfrytëzonin për prostitucion, të cilat reklamoheshin në faqen e Skor Tirana dhe më pas të shumë aparash ja transferonin në organizatorëve të kësaj faqe, shtetas ende të paidentifikuar. Ka qenë një prej vajzave që shfrytëzoi për prostitucion që ka bashkëpunuar me policinë për të zbërthyer veprimtarinë e paligjshme. 11 vajza të huaja të cilat shfrytëzoheshin për shërbime seksuale kundrejt pagesës u proceduan penalisht, ndërsa dy vajza nga Ukraina dhe Rusia akuzohen për prostitucion, shfrytëzim prostitucioni dhe mbajtje ambienteve për prostitucion. Policia u sekuestroi vajzave të huaja vlera të konsiderueshme parash në lek, euro, pound britanik dhe dollar amerikan. Hetimet për këtë rast nisën në 2023-shin në kuadër të operacionit Escort. Në teren ka nisur puna për zgjerimin fizik të autostradës Tiranë-Durrës. Puna e parë që do të bëhet është largimi i pemëve nga aktesa e Kamzës deri në qafë të Kasharit. RSH njofton se nuk do të ketë bllokim të qarkullimit, por vetëm kufizim të shpejtësisë së lëvizjes. Ka nisur përgatitjet për zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës nga aktesa e Kamzës deri në nyjen e Kasharit. Tabelat e punimeve tashmë janë vendosur në autostradë dhe sipas kontratave të lidhura për 6 km rrugë. Zgjerimi do të përfundojë brenda 2 viteve. Faza përgatitore nënkupton me piketimin, me mobilizimin e kantierit, me evidentimin e problematikave të infrastrukturës nëntokësore. Këto ditë pritet që të fillojë me intensitet dëryrjet e parashikuara. Zgjerimi i rrugës me nga dy kursi për secilën anë nuk prek asnjë banesë private, por vetëm 2 deri në 3 biznese. Zgjerimi konsiston në hapjen e një kursie të plot, 3.75 metra dhe kursie emergjence 3 metra. Pra në total do kemi 3 kursi hyrëse dhe 3 dalse plus kursin e emergjences.
Në periudhën jashtë sezonit veror në këtë autostradë kalojnë 90 deri në 100 mijë automjete përgjatë 24 orëve dhe për të shmangur trafikun e rënduar, autoriteti rrugor shqiptar thotë se korsitë ekzistuese nuk do të bllokohen. Po thuaj se nuk ka fare devijime, do të thonë korsitë ekzistuese do të jenë të lira, vetëm do të kufizohet shpejtësia. Kërkojmë mirë kuptimin e përdoruesve të rrugës. Kostoja totale për zhvillimin e rrugës për një afat deri në 24 muaj është 34 milionë euro. Ndërhyrje do të ketë edhe në rrugën ekzistuese. Në përfundim të punimeve, shpejtësia e lejuar do të jetë deri në 130 km për orë. Nga 1 janari i vitit ardhshëm, drejtuesit e automjeteve do të paguajnë tarifa të reja dhe të diferencuara sipas rregullore së re të autoritetit mbikëqyrjes financiare në lidhje me siguracionin e mjeteve. Tarifa e re do të jetë bazuar në një listë faktorësh që ndikojnë në rrezikun për të shkaktuar dëme apo aksidente. Prej 1 janari të vitit 2025, drejtuesit e automjeteve do të paguajnë tarifa të reja dhe jo të njëjta për të gjithë, bazuar në një listë faktorësh që ndikojnë në rrezikun për të shkaktuar dëme apo aksidente. Kjo rregullore e re është miratuar nga Bordi i Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare për përcaktimin e faktorëve të riskut që përfshihen në prolllogaritjen e primit për produktet e sigurimit të detyrueshëm në sektorin e transportit. Rregulloria përcakton qartë se shoqëria e sigurimit për kategorinë autovetura prolllogarit primin e sigurimit bazuar në faktorët e riskut, si historiku i dëmeve, përfshirë edhe rastet kur shkaktari i aksidentit nuk është i shënuar në policën e sigurimit, fuqia motorike, mosha e të siguruarit, eksperjenca në drejtimin e mjetit motorik, përdorimi i mjetit, subjekt individ. Shoqëritë e sigurimit do t'i përcaktojnë vet tarifat e primit të sigurimit si pas metodologjisë së përcaktuar, por janë të detyruara të njoftojnë autoritetin e mbikëqyrjes financiare 30 ditë kalendarike për para aplikimit të tarifave të reja të primit. Ndër të tjera, shoqëritë e sigurimit gjithashtu duhet të mbajnë të afishuara në çdo pikë shitje tabelat me primet e sigurimit, të miratuara gjatë periudhës së zbatimit të tyre. Rregulloria e re e autoritetit të mbikëqyrjes financiare do të hyjë në fushi më 1 janar të vitit të ardhshëm. Shqipëria është vendi i plazhit më të kaltër në botë, duke lënë pas edhe plazhet e vendeve tropikale. Kështu thot Agjencia Amerikane e Udhëtimeve Island, duke ju referuar plazhit të pasqyrave në kësaj mile. Revista Amerikane e Udhëtimeve Island si ka kushtuar një artikull plazhit të pasqyrave në kësaj mile, duke konsideruar Shqipërinë si shtëpinë e plazhit më të kaltër në botë. Agjencia Britanike e Udhëtimeve, CV Villas, kreu një studim duke mbledhur qindra pamje të Google Maps dhe duke krahasuar nuancat e bluz, dhe plazhi i pasqyrave në rivjerën shqiptare sfidoi destinacionet ikon tropikale, duke u shpallur si më i kaltri në botë, shkruan revista amerikane. Bregdeti i Shqipërisë është i mbushur me plazhe të shumta si plazhi i pasqyrave që presin për t'u eksploruar, duke bërë atë një vizitë të domosdoshme për të apasionuarit pas plazhit në Evropë. Ndërkohë që Visaranda ose Ksamili janë të dyja lehtësisht të arritshme nga plazhi i pasqyrave. Mëtej në artikullin e Islands shkruhet se Shqipëria jo vetëm që zë vendin e parë në betejën për urat më të kaltra, duke mposhtur vende si Maldivet, por konsiderohet gjithashtu si një nga destinacionet më të përballueshme të udhëtimit në Evropë. Kjo do të thotë se ju mund të shijoni disa nga plazhet më piktoreske të kontinentit, të gjitha me një buxhet të vogël. Revista amerikane shkruan se mundësitë e akomodimit janë të shumta, duke nisur nga bujtina që kushtojnë mesatarisht 10 deri në 20 dollar për person, hotele të nivelit të mesëm që kushtojnë midis 30 dhe 60 dollar dhe hotele më luksoze duke filluar nga 80 dollar. 40% më shumë vizitorë se vitin e kaluar në muzet e qytetit Korçës. Në 8 muajt e parë të 2024-s, sipas dhënave zyrtare, ka pasur një rritje edhe të turistëve të huaj që vijnë kryesisht nga shtetet europiane. Trashëgimia e pasur kulturore dhe historia bëjnë që çdo vit rritet numri vizitorëve në Korçë. Janë të shumtë ata që zgjedhin Juglindjen për pushime, ndërsa nuk largohen nga qyteti pa vizituar edhe muzet e tij. E nisur nga shifrat e autoriteteve lokale, gjatë 8 muajve të parë të këtij viti ka patur një rritje konsiderueshme të numrit të vizitorëve, kryesisht atyre të huaj. Muzeumet e qytetit Korçës ka një rritje prej mbi 40% të numrit total të vizitorëve, ku kryesisht janë vizitorë tuaj që vinë nga vende të Europës. Deri
deri në gusht, në periudën janar-gusht, janë 25.000 vizitorë që kanë vizituar tre muzeumet kryesore. Fluksi më i madh i turistëve ishte gjatë muajit gusht, që përkon edhe me kthimin e emigrantëve në vendlindje për pushime, ndërkohë që njëti fluks pritet të vazhdojë edhe në muajt e mbetur të këtij viti. Korça është kryeqyteti shqiptar i festave të fundvitit. Presim një numër të madh vizitorësh, vitin e kaluar ka qenë një numër rekord dhe besoj që i njëti trend do tjetë edhe në këtë vit. Autoritetet lokale janë kujdesur që të mirëpresin turistët me aktivitetet të ndryshme, duke sjell edhe evente risi, të cilat do të vijojnë edhe në muajt e mbetur të 2024-s. Shumë të rinj po e zhvillojnë pasionin e tyre për pikturën duke bërë art në rrugë. Diçka e tillë tërheq vëmendjen e turistëve që vizitojnë Shqipërinë këtë kohë për pushime. Një prej artistëve është Jeona Labi, e cila bën piktura të ndryshme. Turistët e shumtë që zgjedhin Gjirokastrën për ta vizituar tërhiqen edhe nga arti i rrugës. Zhvillimi i turizmit ka bërë që shumë të rinj ta zhvillojnë pasionin e tyre. Një prej këtyre të rinjve është Jeona Labi, e cila bën piktura. Pjesa e turizmit më bëri që të kem më shumë dinamik ose të kem më shumë dëshirë për të dalë këtu. Edhe pse këto kadrëve të bukura kështu të japin atë frymëzimin e tyre dhe të bëjnë që të bësh akoma më shumë punë. Ajo tregon se interesi nga vizitorët është i lartë, ndërsa ajo pikturon kryesisht peizazhe dhe natyrë të qetë. Është diçka interesante, atyre u pëlqen, i shikojnë me dëshirë, i vështrojnë. Është një gjë që i bën që ti mbushi shpirtin, si i thonë, se edhe piktura ka këtë pjesën që të qetëzon. Qyteti i Gurt është zgjedhur këtë vit nga mijëra turistë nga shtete të ndryshme të botës, ndërsa ky fluks vizitorësh pritet vijojë edhe në muajt e mbetur të vitit. Mungesa e vitaminës D në organizëm po vjet re tani gjithnjë më shpesh edhe tek fëmijët. Për mjekët diçka e tillë mund të ketë filluar që nga periudha e izolimit pandemisë. Edhe pse ditët me diell mbizotrojnë në vendin ton, mungesa e vitaminës D është faqur te fëmijët dhe jo vetëm. Sipas mjekut pediatër Bektash Mandri, pas Covidit ky shqetësim ka ardhur në rritje. Këto probleme kemi hasur shpesh, madje në frekuencë të vogël tek fëmijët e vegjël të moshat mbi 3 deri në 7 vjeç pas pandemisë. Shpesh herë na vinë fëmijët ku prindit e tyre ankojnë për dhimbje kockash, dhimbje të kyçeve. Mungesa e vitaminës D pengon thithjen e kalciumit në aparatin tretës dhe gjithashtu edhe fiksimin e kalciumit në kockave. Kjo është arsyeja që na jep deficienca e vitaminës D, shkakton një varg problematikash të tjera në organizmin. Sipas mjekut, burimi më i mirë i vitaminës D është dielli. 30 minuta në diell është pikërisht ajo që trupi jon ka nevojë, por pamjaftueshmëria e vitaminës D mund të kërkojë dhe trajtim me suplement. Dhe këtë gjë prindrit mund ta bëjnë me një kontroll të analizës së gjakut. Nuk duhet të shpëtojnë pa ju bërë një dozim të vitaminës D, sepse ne e kapim në një rasore kur ato vinë, sepse shpesh herë kjo kalon pa u vënë fare dhe pasojat në organizëm mund të jetë në një pasnjëshme. E rëndësishme është që ti bëhet një ekzaminim gjakut dhe ti shkruar dozimi vitaminës D në organizëm dhe nëse ka në mungesë të mjekohet se është letësisht, është mjaft i letë rikuperimi i saj. Një tjetër mundësi për të marrë vitaminën D është edhe në përmjet të dietës ushqimore, si që janë peshku, sidomos salmoni dhe peshku ton, pulmeti, e verdha e vezës, mëlqia e viqit, por edhe kërpudhat. Godina e njohur si 7-katshi në bulevardin Zogu i parë në kryeqytet, po rindërtohet. Kryebashkiaku Erjon Veliaj gjatë inspektimit punimeve tha se ndërtesa do të ruaj disa element identifikues që arkitekti indier Max Velo ka përdorur në ndërtesën e mbarshme. Në themelet e ish-godinës së ATSH-s në bulevardin Zogu i parë në kryeqytet, po vijon puna për rindërtimin e saj pas shembjes si pasojë dëmtimeve nga tërmeti 2019-s. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj inspektoi punimet dhe u shpreh se godina do të ruajë disa element identifikues. Kjo është një zyrë e re e cila njihet përpara si pallati Max Velës, kështu që ende s'ka përfunduar, ne po i bëjmë me porosi pllakat që stilizonin dy katet
e para të këtij pallati ashtu si Maxi kishte bërë dhe siç kthyem në identitet pallatin me Kuba që quhej Pallati Kadares drejtora Gollit, po i Max Velos. Velia shtoi se godina do të ketë dy katë shtesë që do të përdoren nga drejtoria e transportit. Ka edhe dy katë shtesë që do jetë kryesisht për drejtorinë tonë të transportit. Ka bërë një revolucion Tiranë, sot jemi qyteti numër 1 për transportin elektrik me taksi. Jemi qyteti që ka shtuar më shumë kursit e biçikletave dhe monopatinave. Jemi gjithashtu dhe qyteti që po përgatitet për revolucionin më të madh të ecjes së shpejt me autobus. Kryebashkiaku Velia i tha se do të shihet mundësia e transferimit të institucioneve të tjera në këtë godinë për të ulur kostot e tyre. Mbushet një vit nga sulmi terrorist në Banjsk të Kosovës. Udhëzit politik të vendit kujtuan policin e rënë në kryet detyrës Afrim Bunjakun, ndërsa akuzuan Serbinë si përgjigjëse për ngjarjen e rëndë. Shënohet një vit nga sulmi në Banjsk të Zveçanit në Kosovë, ku mbeti i vrarë shteri Afrim Bunjaku. Në vendin ku ai u qëllua nga grupi terroristëve serb, u kthyen kolegë të tij, mes tyre edhe një prej policëve që mbeti i plagosur. Kujtimet nga ajo ditë janë ende të gjalla. Jan ato për kujtimet që kthehen në kohë, por gjithçka, domethënë vazhdon, kjo është puna jonë. Na jemi këtu. Kthye edhe në krenari ndoshta? Po është kthye edhe në krenari. Kemi arritur që të bëjmë gjitha lëvizjet tona që afrimi të mos mbetet këtu, edhe ashtu ja kemi dalë. Në vendin e vrasjes ishte i pranishëm edhe kryeministri Albin Kurti. Ka qenë një plan për ta sulmuar Kosovën, ka qenë një agresion kundër sovranitetit shtetëror, integritetit territorial, paqes, sigurisë, kushtetueshmërisë dhe leqëshmërisë. Për herë të parë në vendin ku Bunjaku u qëllua, shkuan edhe familjarët e tij. Ndërkohë një prej rrugëve të Banjskës do të mbajë emrin e rreshterit të vrarë. Një vit pas sulmit, situata në veri të Kosovës është e qetë, por e brisht. Më herët u njoftua edhe mbyllja e manastirit të Banjskës për shkaqe sigurie. Manastiri i Banjskës është mbyllur për vizitor deri më 26 shtator. Për ngjarjen autoritetet kosovare kanë ngritur akt akuz për 45 persona dhe si organizator kryesor i sulmit akuzohet ish nën kryetari i listës serbe Milan Radojčić, të cilin autoritetet kosovare kërkojnë nga Serbia që ta dorëzojnë. Bashkimi Evropian ndërkaq ka përsëritur thirrjen për një hetim të shpejtë dhe nxjerrjen para përgjegjësisë të gjithë atyre që morën pjesë në sulmin terrorist të Banjskës. Një vit pas sulmit në Banjsk, Bashkimi Evropian përsërit thirrjen për një hetim të shpejtë të të gjithë përgjegjësve, si dhe nxjerrjen e tyre para drejtësisë. Mirpresim hapjen e ndërmarrë nga organet e drejtësisë në Kosovë dhe po ndjekim procedurat në vazhdim. Ne presim vendim përfundimtar për këtë sulm të paprecedent ndaj forcave të rendit. Ne nuk e kemi ndryshuar qëndrimin tonë për këtë çështje, pasi duhet fundimi i ligjit. Gjykata duhet të vendosë se kush është përgjegjës për këto vepra penale. Ne presim që të gjithë ata që janë përgjegjës për këto sulme të dalin para drejtësisë. Edhe Shqipëria ka reaguar ndërkaq në një vjetorin e sulmit terrorist të Banjskës. Krye diplomati Igli Asani i shprehur është e papranueshme që autorët përgjegjës të këtij krimi të rënd janë ende në liri. Drejtësia duhet vjet në vend pavonesa dhe justifikime, thot ministri. Shqipëria mirpret vendimin e prokurorisë së Kosovës për të ngritur akt akuzën ndaj të dyshuarve për organizimin dhe kryerjen e këtij sulmi brutal. Llogaridhënia është element kyç për parandalimin e përshkallëzimeve dhe konsolidimin e paqes në të gjithë rajonin, thekson në reagimin e tij ministri jashtëm. Kosova ka qenë temë kryesore e fjalimit të presidentit serb Aleksandar Vučić në OKB. Ai si çdo vit akuzoi si hipokrit perëndimin kolektiv dhe tha se kutia e Pandorës nuk u hap në Ukrainë, por në Kosovë. Përkundër faktave, Vučić tha se mbetet i përkushtuar për dialogun me Prishtinën.
Për vjetori i parë i sulmit terrorist të Banjskës, përkoi me fjalimin në Kombet të Bashkuara të presidentit serb Aleksandar Vučić. Ai u referua disa herë kartës së OKB-s dhe përsëriti mbështetjen për Ukrainën, por kujtoi gjithashtu rezolutën 1244 për Kosovën. Si çdo vit në OKB, Vučić i akuzoi Perëndimin për bombardimin e Serbisë dhe duke anashkaluar faktet në terren, tha se nuk është një shërbëtor i Serbisë. Ai u ankua për serbët e Kosovës, për të cilët tha se nuk po gjejnë drejtësi. Si mund të ketë paqe në Kosovë nëse kërcënohen të drejtat e një populli, tha Vučić. Mbetemi të përkushtuar ndaj dialogut me Prishtinën në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Do të luftojmë për të ruajtur paqen dhe nuk do t'i japim askujt llogari. Kjo është liria dhe pavarësia e Serbisë. Presidenti tha se Serbia është një vend i vogël, që nuk mund të konkurrojë me fuqitë e mëdha, por ka si detyrim ndaj popullit që të mbetet e përkushtuar për të ardhmen. Në linjën e mesme tani mësojmë se Izraeli ka vrarë një tjetër komandant të lartë të Hezbollahut, ndërsa shkëmbimi i zjarrit të artilerisë ka vijuar dendur edhe të martën. Autoritetet shëndetësore të Libanit thanë se numri i të vdekurve nga bombardimet izraelite gjatë dy ditëve të fundit kaloi për te 560 vetëve. Ushtria izraelite njoftoi të martën se vrau një komandant të lartë të njësitit e Hezbollahut për gjegjes për raketat, ndërkohë vazhdoi shkëmbimi zjarrit të artilerisë dhe fushata intensive bombarduese izraelite, që deri tani ka pasur një bilanc tragjik ndaj civilve, mbi 560 vetë të vrarë. Ushtria izraelite e identifikoi komandantin e vrarë si Ibrahim Kobeisi, për gjegjes për lëshimin e raketave ndaj Izraelit. Në sfondin e luftës në teren, vjojnë përpjekje diplomatike. Zvendës këshilltari për sigurinë kombëtare, John Finner, tha se zyrtarët e administratës Biden janë të angazhuar në bisedime me aleatët për të ndihmuar në shtensionimin ndërmjet Izraelit dhe Hezbollahut. Zoti Finner ju shmang pyetjeve nëse luftimet janë zhndëruar që tani në një luftë hapur me Libanin. Në teren miravet u larguan nga pjesa jugore e Libanit, ndërkohë që palët janë gjithnjë më afër një lufte të hapur. Në Beirut dhe në qytetin bregdetar Sidon, familjet e zhvendosura fjetën në vend strehime të improvizuara, në objekte shkollore. Hotelet janë stërmbushur për tej kapacitetit dhe çmimet e dhomave shkuan për tej buxhetit të shumë familjeve, duke i detyruar njerëzit që nuk gjetën strehë të flenë vetura, parqe apo përgjat plazhit. Autoritetet shëndetësore libaneze thanë se numri i të vdekurve nga bombardimet izraelite gjatë dy ditëve të fundit arriti për tej 560 vetëve. Ushtria e Izraelit tha se do të bëj çdo gjë të nevojshme për ta larguar Hezbollahun nga kufiri. Izraeli dhe Hezbollahu kanë shkëmbyer sulme që prej nisjes së konfliktit në Gaza. Të hënën, Izraeli filloi të bombardoi pjesën jugore dhe lindore të Libanit. Vetëm të martën, Hezbollahu lëshoi rreth 100 raketa në drejtim të Izraelit. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky thotë se është i bindur se lufta me Rusinë do të mbyllet më shpejt nga sa mendoi. Nga Shtetet e Bashkuara i kërkoi që aleatët të mbështesin planin e tij të fitores. Teksa ndodhet në New York, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky e shprehur se lufta me Rusinë është më afër fundit se sa shumë besojnë dhe u bëri thirrje aleatëve që të forcojnë ushtrinë e Ukrainës. Në një intervistë për ABC News, në programin Good Morning America, ai sërish bëri thirrje që aleatët ta mbështesin. Unë mendoj se jemi më afër paqes se sa mendojmë. Jemi më afër fundit të luftës. Ne vetëm duhet të jemi shumë të fortë, shumë të fortë. Në të njëjtën kohë, Zelensky u bëri thirrje vendeve perëndimore që të rrisin mbështetjen për ushtrinë ukrainase dhe shtoi se plani përfitore do të forcojë edhe më shumë Ukrainën. Prandaj kërkojmë nga miqtë tanë, aleatët tanë që të na forcojnë. Kjo është shumë e rëndësishme. Putin ka frikë nga operacioni në Kursk, është e vërtet. Ai ka shumë frikë. Pse? Sepse njerëzit e tij e kanë parë se ai nuk mund t'i mbrojë, se ai nuk mund të mbrojë të gjithë territorin e tij. Zelensky shprehu në mënyrë të përsëritur Shteteve të Bashkuara dhe Mbretërisë së Bashkuar që të heqin të gjitha kufizimet e tyre për raketat me rrezik të gjatë veprimi që i kanë ofruar Ukrainës për të goditur objektiva brenda Rusisë. Presidenti rus Vladimir Putin ka paralajmëruar se përdorimi i armëve perëndimore për të goditur objektiva në territorin rus do të shihet si një përshkollëzim serioz. Ndërkaq, guvernatori i Pennsylvanisë, Josh Shapiro, mirëpriti presidentin Ukrainës Volodymyr Zelensky në uzinën e municioneve të ushtrisë Sacranton. Ata nënshkruan edhe një marrëveshje midis Pennsylvanisë dhe rajonit Zaporizhje të Ukrainës. Zelensky u shpreh se kjo fabrikë po shton prodhimin e predhave më të rëndësishme për të ndihmuar përpjekjet e luftës në Ukrainë. Gjatë vizitës në New York, presidenti i Ukrainës mori pjesë edhe në punimet e sesionit vjetor të OKB-s, ndërsa pritet të zhvillojë takime edhe në shtëpinë e bardhë.
Kompania që menaxhon aplikacionin Telegram njoftoi se do t'u jap autoriteteve të vendeve të ndryshme të dhënat e përdoruesve në rast shkeljeve të mundshme penale. Lajmin e bëri të ditur vetë themeluesi i ndaluar në Francë, Pavel Durov. Aplikacioni i mesazheve Telegram ka thënë se do të dorëzoje adresat IP dhe numrat e telefonit të përdoruesve tek autoritetet që kanë një të shkuar kriminale. Ndryshimi i kushteve të shërbimit dhe politikës së privatësisë vjen pasi Telegram ishte përdorur më parë nga njerëz që shkelnin kushtet e përdorimit për të shitur mallra të palishme. Ndërsa 99% e përdoruesve në Telegram nuk kanë asnjë lloj lidhje me krimin, 1% janë të përfshirë në aktivitetet e palishme, që krijojnë një imazh të keq për të gjithë platformën duke vënë në rrezik interesat e pothuajse miliarda përdoruesve tan, ka për të ditur Pavel Durov, themeluesi i Telegram. Njoftimi shënon një ndryshim të rëndësishëm për Durov, i cili u arrestua nga autoritetet franceze muajin e kaluar në një aeroport në veri të Parisit. Sipas themeluesit të Telegram, një ekip duke përdorur inteligjencën artificiale ka fshirë të gjitha përmbajtjen problematike që u gjetë në kërkim. Nëse keni arritur të gjeni diçka të pasigurt ose të palishme në një kërkim të thjesht në Telegram, na dërgoni adresat përmes Search Report, ka për të ditur Durov. Kritikët thonë se Telegram është bërë një vatër e dezinformatave, pornografisë, fëmijëve dhe përmbajtjeve të lidhura me terrorin, pjesërisht për shkak të një veçorie që lejojnë grupet të kenë deri në 200.000 anëtar. Telegram muajin e kaluar u kritikua gjithashtu për shkak të një rritje të kanaleve të së djathtës ekstreme që kontribuan në dhunën në qytetet angleze. Në fillim të kësaj jave, Ukraina ndaloi aplikacionin në pajisje të lëshuara nga shteti në një përpjekje për të minimizuar kërcënimet e paraqitura nga Rusia. Kapedani, filmi shqiptar, humoristik, bardhezi, ku interpreton aktor indier Albert Veria, i është nështruar një restaurimi të plotë të cilësisë dhe është konvertuar në formatin 4K. Lajmin e ka bërë të ditur vetë, kryeministri Edi Rama, me një koment ku thotë se është një xheva i ri artit shqiptar që do të jetë tani i paprekshëm nga dëmtimet dhe i gatshëm për të gjithë brezat e ardhshëm. Aktualisht janë restauruar 17 filma nga arkiva e filmit shqip, 3 të tjerë janë në proces restaurimi. Dhe ishte gjithçka për këtë edicion të fundit në Klan News, me Ruta Kofshi.